Përshëndetje miqtë të programit në kuzhinë me Eriketën. Jemi zhvendosur përsëri në kuzhinën tonë të Mikeshës Eriketa. Jemi këtu së bashku me Eriketën për të prezantuar recetën e radhës. Përshëndetje Eriketa, fillimisht dhe kënaqësi që jemi së bashku prapë. Edhe ne kënaqësi që ne kemi me ju edhe teleshikuesit që gjithmonë jenë që ne ndjek vazhdimisht. Okej. Okay. Shikoj që këtu kemi përbërës që vetëm nga kjo kuptojmë që kemi për të bërë një ëmbëlsirë sot. Po, kemi panda. Okej. Okay. Çumësh kondensuar atëherë. Po. Edhe çokoladë, kaush, fruta. Çfarë është receta që do të përgatisim për sot? Është një recetë shumë e thjeshtë që unë shpresoj që ju mund të bëni në shtëpi. Para 4 vitet një Masterchefin nga Brazil, kasaj ua, quhet Kadu Barros, kasaj ua këtë recetë shumë e thjeshtë dhe mbesa imi Zadora thotë o Tezia, ti duhet të bësh sepse e shumë e shishme. Edhe këtu që Izadora në ka drejtua, por okay. Një ideje shumë interesantë. Okej, okay. Për këtë recetë, çfarë përbërësish do na duhen? Na duhen duku ti qumësh kondensua. Okej. Okay. Qumësh pana. Po, pana, pak për ëmbëlsira, po, po gjalp. Çokolat plur, kakao. Ose kakao, po. Pak kanel, plur. Po. Pak krip. Edhe krip për ëmbëlsirën, po. Okej. Okay. Edhe miell. Miell. Okej, okay, shumë pak miell. Pastaj lulushtrydhet janë ato që do po. Do të vishen me përbërësin po. Që do përgatisim, apo jo? Edhe pastaj çokoladë. Edhe këto janë kokriza çokolate. Okej, okay, në rregull. Tani ti po më tregoje pak që për ata që ndoshta nuk i kanë shumë qef këto të ëmbla ose kanë probleme me sheqerin, po. Ne kemi menduar një gjë rezervë apo jo? Në fakt mendoj që janë pak njerëz që nuk kanë qef sheqer. Por ne kemi përgatit me shumë kujdes për ju, për ata që kanë diabet, për shemb që nuk mund po. Të hamë imbesirë. Një mënyrë veçantë për të bëjë një salatë frutësh. Okej. Okay. Në kaush. Në kaush. Po. Këto dy receta janë ato që do të prezantojmë për këtë emision, apo jo? Ti gjithmonë kujdesesh që bashkë me ushqimin që përgatit në kuzhinë për familjen tënde, të ndash ashtu si edhe në shërbesën tuaj këtu në Lezhë, të ndash nga fjala e Zotit që është një ushqim shpirtëror. Edhe sot kam përshtypjen që ke përgatitur diçka, apo jo? Po, gjithmonë ne nuk mund të afroheni erës, takohemi miq pa një kurajimi nga fjallën e Zotë, sepse Zotë ka ndryshua shumë jetën tonë. Ajna ka dhe në shumë gëzim, sepse ne jetojmë një botë që është kompleks, do me thënë, që ka shumë sfidë. Po, atë herë, me shumë kena qësi, ndoja të tregoj për ju një pjesën e Biblë, që është në Romankëve, kapitlu 8, vargu 28. Është një vargu, një fjallë, që Zotë në ka dhëndje, në mëngjes, Enrique ishte duke lutu, edhe pastaj ne bashkojmë për të bëj një kohë qëtë me Zotë, duke lezua Biblën e të dy. Edhe i tha, Enrique, Zotë më ka dhënë Roman 8:28. Edhe unë befasova se unë thotë, edhe për mua Zotë më ka dhënë njëjtë vargë. Edhe unë ishe shumë e kenaqë, edhe kur hapë Facebook, një misionare që quhet Talvania ka vendosu Roman 8:28. Te vërtet Zot ka fol me ne tre herë për të njëjtin gjë. Për të njëjtë gjë, edhe un doja të ndaj me ju sepse është shumë shumë e bukur, edhe kam ndarë edhe me Emanuela sepse ne jemi në familje, ne kemi sfidë, edhe ne kemi nevojë për një fjalë saktë që vjen nga Zoti. Tani, dhe ne e dimi se të gjithë gjere bashkë veprojmë për më të mirë për ata që dua perendie, perendini, për ata që janë të thiru si pas qëllimit e ti. Me. Edhe nga një herë në jetën tonë, ne harrojmë që të gjithë gjere që ndodhë me ne, që jam, që kam, kemi pranua Jezus, që kemi dorezu jetën tonë për Jezus, a është në kontrolën e Zotit. Edhe ka nevojë që Zoti na dërgoj tre herë, o Samir, tre herë në ditë, njëjtë vargë, nuk është koincidencë. Patjetër. Apo jo? Pra, çdo sfidë që kemi, çdo gjë që duket sikur nuk shkon mirë, po. Zoti është në kontroll. Edhe nga një herë, edhe vajtë, mami, si kjo e ngjarje mund të bëjë një kontribut mirë? Po më të mirë, thotë, ne nuk mund të
nganja herë të kuptoj plën e Zotit, por ne duhet të pranojmë edhe ne duhet të bindëm. Edhe Bibla tha që ne të gjithë gjërë, të gjithë gjërë që ndodhë me ne, bashke veprojmë për më të mirë, jo për të keqë. Edhe të lishkuj të dashë, unë nuk e di që farë ju keni kalua, por unë e di gjithka. Në qofë si ju keni dorezua jetën tu e për Jezusi, jini sigurt që këte fjallë është vërtet. Të gjithë gjërë që ka ndodhë me ju, edhe trishqimi, edhe lotu, edhe ndoshtë një bezgjisje, gjithka që ju keni, që në shume i tronditi, i mirëzitu, kjo i ngjarje që ka ndodhë me ju, që po ndodhin, është po matë mi për ju. Zotë po e bëj përgatitit, do bëj që ju rritën në besim. Edhe kur vjen kohët e këndshme, ju jeni më fort, ju jeni më e gëzueshme. Edhe kështu që unë jam sigurt se ne kalojmë shumë sfide, por mos i trishton, mos u trondit sepse Zoti ka më të mirë për ne, për ata që janë thirrë sipas të lim që ti, gjithçka do të Bashkë veproj për më të mirë. Shumë faleminderit Eriketa. Ndërkohë që ne kemi përbërë si këtu përpara dhe presim që të fillojmë përgatitjen. Me çfarë nisim gjithë recetën? Nga doja nisim? Në një tigan. Po. Ne duhet të vendosë të gjithë përbërës edhe duhet të përzije para të shkojnë. Të hedhë në zjarë. Po. Okay. Sepse është e rëndësishmë që ne bëjmë ashtu. Okay, tani hedhim gjithmonë të lëngshmet fillimisht kemi thënë, okay? Në përzierje. Po. Edhe ne mund të bëjmë edhe në mikrovalë gjithashtu. Okay. Sepse pa e kaluar fare në zjarr. Sepse në zjarr mund të kalojë temperatura shumë lart apo jo, edhe mund ta dëmtojë. Gjithsa nuk kanë përvojë në fakt në mikrovalë. Kjo është arsye. Ah, okay. Edhe ne gjithmonë që mesoj ju gjithka këtu, ne mund të themi, mund të bëjmë brigadero në sobë për 30 minuta, kurse në mikroval 8 minuta. 8 minuta. Okay. Atëherë duhet të vetëm të mesojmë. Në mikroval nga një minutë duhet të ndaloj përzije. Okay. Por ne pra, pasi kemi edhe shumë shimpanda, shtojmë edhe panën për ëmbëlsirë, po. Ndërkohë i përzijmë sa të e gjithë përzierja të bëhet homogjene. Po. Edhe është mirë, edhe kemi një klasë gatim këtu në kishë. Okay. Edhe ne ishë du të këtë regua për qunë, dhe Abi është një qunë shumë i mirë, që gjithmonë është me ne, bashkë me të tjerë. Edhe Abi tha, ne duhet të bëj një punë veçantë në shkollë, për të ndihmua ta njerës të këfëzua. Me aftësi të këfëzua. Po. Edhe të ndihmojmë që të mësojmë njësoj. Po. Edhe dje unë kam mësua Abi, edhe unë mendoj që aji do bëj në shkollë, edhe atë mund të shese, sepse shumë letë, nuk e shumë vëshqirë. Okay. Edhe për t'ju ardhur në ndihmë njerëzve. Njerëz, po. Ah, edhe kjo është në këtë mënyrë mësojmë edhe vlera fëmijëve, sepse të ndihmosh njerëzit në nevojë, apo të jesh afër dikujt që ka nevojë për një fjalë të ngrohtë, janë gjithmonë gjëra për të cilat njerëzit sot kanë shumë nevojë. Është vërtet, kjo është ashtu si thënë edhe ti, njerëzit kanë shumë sfida sot, kështu që shumë e lehtë ta humbasësh atë shpresën edhe besimin. Edhe po. Po ne lavdizorit kemi dorezohet ose rinë në shtëpi, izolua, pa qefe dhe nuk është mirë. Është mirë që ne kërkojmë ndihmë tek fjallën e Zotë në Biblë edhe mund të ngushëlojë njëri tjetër, mund të bëjmë lutje. Ja kështu, në këtë mënyrë mund të përdorim edhe gatimin si diçka që mund t'i vim në ndihmë edhe njerëzve tjerë. Po. Duke i përgatitur këto receta që ne kemi, edhe për t'i shitur ndoshta me shokët atje, për t'i shpjeguar edhe arsyem pse po e bëjmë, sepse nuk kemi dalë atje për të fituar. Për shembull, mund të themi që kjo është të gjithë kontributet do të shkojnë për njerëzit në nevojë, fëmijët në nevojë edhe gjithë shumë i mirë këtu. Po, edhe ne kemi krip. Okej. Okay. Edhe zakonisht nuk përdor krip. Është një lugë kafeje, vogël. Po. Por çfarë ne përdor krip në embelsirët? Përse? Për të ndaluar ato shije shumë ëmbël. E fortë, po. Okay. Të balancojnë qika të bravo, kjo është fjala. Për të balancuar. Për të balancuar. Mirë, ti je mirë me shipen, po s'për të vinte. Okej. Okay. Por kjo tham në zjarë dorim me qëfar temperaturë është flaka? Është mesatar. Mesatar. Po. Jo shumë nxehtë. Jo shumë nxehtë, a shumë ullë. E ullët, po.
Edhe vazhdojmë për 10 minuta apo? Po. Në çoftë është në zjarr, gjithmonë duke përzier, sepse nuk mund të shkoj për të bërë një punë sepse e dig, edhe duhet pak durim. Duhet të jesh muzikë që lavderoj Zotit, që ne mund të ta dëgjojmë në sfond. Të dëgjojmë, po, edhe bisedojmë me kujdes, që jo afër të bisedoj atë shumë, se kjo është interesant. Gjithmonë unë mësoj për një zënës tonë, këtë regullë. Edhe ne bëjmë por afër pak e shumë 30 minutë, deri që ne shikojmë fundet e kur ti kaloj ashtu e tiganit që tiganit. Mund të mbetet e hapur pra. Po. Deri atëherë kuptojmë që përzierja është ashtu siç e duam ne. Po. Kjo do të përdoret për të veshur lulushtrydhet apo jo? Por ka një këshill interesant. Po. Ne kur i mbarojmë, ne nuk mund të përdorim një herë. Sepse duhet të pushojë. Shumë nxehtë dhe edhe është akoma lëngshëm. Mund të na i bëj lulushtrydhen brenda si të zjerë, thuaj. Po. Do bëjmë reçel në çoft si vendose kështu. Kështu që na duhet të bëjmë, kalojmë 30 minuta edhe që e nem të ftohet apo. Lije një pjatë e vendos edhe lemi po nesemi. Ah, okay. Ose në çoft si ke shumë dëshirë për të hasaj shpejt, vendos në ngrirje për 2-3 orë, derë të bëj më fort, që mund të bëj topa, edhe mund të veshë. Edhe mund të përdorim për të veshur lulushtrydhet, po. Po gjithmonë jo më njëherë pas zjarrit. Jo, jo. Okay. Brigader gjithmonë duhet ashtu, kjo një kohë veçantë, me përbërës më të mirë. Brigadero ka ndonjë kuptim në gjuhën braziliane? Çfarë do të thotë në shqip apo është? Po, në histori ka qenë një gjykush që ka sajuar një imbelsir dhe ai ishte brigader në fakt. Okay. Edhe prandaj imbelsir ka marr emrin, titullin e pozicionit. Titullin e pozicionit të tij. Edhe është një imbelsir që përdor shumë në kuzhinën braziliane. Okay. Të gjithët e dini, mund të veshën frutë, mund të bëj topë, mund të zbukurojmë edhe fëmijët, të rritën. Edhe sa vite ka kjo recetë? Është e vjetër apo është tani së fundmi? Unë që e voglën, unë ti mbanë mend që e keni përdorë. Por me këtë lloj ka qenë 4 vit, 5 vit që ne për të imbeshel me lulushtrydhë. Edhe edhe me mund të imbeshel edhe qershi. Pra çdo lloj fruti që ti ke dëshirë. Po. Ato që janë e vogla. Duhen të vogla, po pa tjetër. Edhe, qëfar ma shumë tjetër... Së mund të bëjmë shalqinim shumë. Jo. Okay. Vetëm që ne... me shalqin që ti ke thënë... Po, shalqin? Ne mund të bëjmë një tortë. Okej. Okay. Heq ato likuri, levoshge. Edhe vendosë gjithsaj zbukurim. Është një keku. Por ata që nuk mund të habrumë. Bëjnë një ëmbëlsirë pa brumë, po, pra pa mjell domethënë, me tulin e shalqinit. Po. Interesant. Bravo. Një ditë ne mund të bëjmë këtu kur. Patjetër, për ta treguar edhe ajo që ju ka bërë shumë vetave përshtypje të paktën nga ato programe që kam parë ishte një ëmbëlsirë që kemi bërë ne të kripur, tortë të kripur. Po. Ajo ishte shumë interesante. Edhe kemi disa shtu në revistë Ilirë. Do publikoj ato recetë me tortë të kripur me shlak patate. Me shlak patate, po. Edhe ato tani ti të... ti do kesh gjithmonë atje her pas here artikuj në revista Ilira për recetat? Po, ashtu më na kanë biseduar me Ledi edhe thonë sa mirë, tani ne do kemi edhe një lloj ndryshme e recete. Pra receta braziliane. Po, recetë braziliane. Edhe është interesant bes që ku gjikush shikon fatë, thotë, unë nuk mund të bëj, sepse ka shumë fazët, por ju lutën, hapi, qëfar? Faqën e Facebook, ose në Instagram. Në Instagram. Po. Eriketa i ka atje recetat, i ka të shpjeguara, e pasere mund të gjeni dhe në YouTube të gjitha programet që në kemi, shkuani në kuzhinë me Eriketën, dhe këtu në qoshet e ekranit, shfaqet pikërisht faqja e Facebookut dhe Instagramit ku mund të gjeni Eriketën. Në Facebook është e thjesht, në kuzhinë me Eriketën. Po, njësot, edhe kemi në Brazilian në kuzhinë me Eriketën, e në kuzhinë me Eriketën që ju mund të shikoni. Edhe në Instagram, Eriketa vis posht, Pekoto. Po. Pra, këto janë faqet që mund të ndjekin edhe mund të mësojnë atje.
Pa tjetër që mund të dëshkojnë e të pjusin për shdo gjë, ha? Po, po, pa tjetër. Ti e kupton Shqipen, Eriketa flet po. Shqip, kështu që mund t'ju përgjigjet nëse keni në pyetje, në një kërkes, po. Në, keni një rast veçante, doni dëgjoni të mësoni një recetë të veçantë nga Eriketa që ndoshta se kemi përgatitur ne ende këtu, dhe po. Eriketa është e gatshme t'ja u. Edhe gjithka tjetër që në qafë si ju kënë dëshirë për një ditë të bëj një kurs këtu, për të okay. vi, për të njohu kuzhinë e jonë, okay. mund të vini edhe ne mund të mesojmë. Do vi një grupi nga Tirana, okay. një shkuadrë, edhe ata thotë, duhet të gatuj një ditë me ty, hajdeni, edhe është një kënaqësi. Pa tjetë që gjithmonë kemë një fjallë nga Zotë, sepse kjo që na inkurajon shumë. Edhe ju jenë shumë mirë pritur të herë. Erë pasere njerëzit për shumë që mund të shohin programet e thonë, po mirë, qajmë fjallë e Zotit këtu të kuzhina, ne duhet të teksojmë që kur ke një gëzim ka që të matë, si që është shpëtimi që kemi ne, po. Nuk mund të rishë do të neshti, apo jo? Në çdo vënd që shkon, ne bisedojmë me njerëzit sa e na e pet rastin, ne tregojmë atyre për Zotin, për shpëtimin, kështu që e përdorim edhe këtë mënyrë, jo vetëm për të mësuar receta, po për më shumë për të folur për shpëtimin. Edhe është e mirë që ku ne takohemi, mos ne flasim vetë për profesion, jo vetëm për leki, para, për kjo është interesante. Por ne duhet të shikojmë në sy të njerëzve, sepse nga një herë njerëz po vuajt besi, afër neve, miqt, shoqë dhe ne nuk marrë vesh fare. Sepse ne jemi ashtu, shumë me rëndësi. Jemi të fokusuar te biseda jonë dhe arrojmë të shikojmë se çfarë ndodh. Edhe është moment që ne mund të hedhë syt në si e, a je mirë, a e dini sepse Bibli tregon që në trishim e zemrën, syt të tregon. Edhe kjo është e rëndësishme që ne mund të kemë pak vëmendje. Edhe brendi shtëpi sidomos, ne duhet të shikojmë se nga një herë shumë fëmijë, adoleshentë janë me depresion. Edhe asë njeriu nuk i kupton. Nuk i ka vënë re. Pra po. Kemi përzierë, kujtojmë edhe njërë, kemi përzierë atje qumë është kondesuar, po. Dy kuti qumë është kondesuar, një kuti me pana për mbëlsira, po. Pasta kemi edhur pak gjallë, 50 gram kam pështypin gjallë, po. Kemi shtuar kanel, pak krip, edhe miel. Dhe miel. Po. Edhe miel një lukë gjellëm, apo po. Diçka më pak, një lukë gjellëm. Fix. Edhe çokoladë plur, ose kakao plur. Po, sepse në qovë si ti vendosh çokoladë ka shumë sheqer, edhe qumë është kondensuar ka shumë sheqer. Edhe do bëhet shumë e ambër. Atëherë është më i mirë kakao pluhu, okay, kakao që nuk ka... Pluhu. Pa sheqer, pra, pa ju mund të shikoni këtu, po. Se është gatë për të filua për ta lënë të pushoj. Po. Pra, tani si që shojmë ajo shumë e nxehtë. Gati, do më nga mori 10 minuta, le të themi, e gjitha kjo kohë, diçka po. E tillë. 8 deri në 10 minuta le të themi, derisa ne shikojmë që në momentin që bëjmë lugën, po. Mund të shohim tiganin po. Që nuk mbetet. Sepse në çfarë është shumë e fortë nuk mund ta hapit të vërtet. Dhe kjo lihet të pushohet është më mirë që të bëhet për të nesërmen veshje apo. Po. Ose ne sigurisht 3 orë në frigorifer. Në frigorifer. Ne sigurisht e kemi një përzierje të tillë të gatshme, po. Që gjithmonë e kemi bërë para përgatitur. Në mënyrë që të kursejmë kohën e përgatitjes, po për të treguar se si bëhet veshja, ne na u desh që të bënim këtë përzierje në zjarr. Fillon këtu avash-avash, kur ju vendosin lugë. Po. Mund të shohim që... Edhe gjithmonë duke lëviz, dje abi ishtë duke më ndihmua të përgatit. Okay. Edhe a i gjithmonë ishtë duke punua në anësh. Edhe ne duhet të punoj komplet. Edhe në mes, po. Në mes, po. Okay. Dhe me zjarin në grad mesatare, po. jo shumë të fortë jo shumë zjarin, të fort. Sepse nuk do arim atë që duam. Mirë, tani ne do vendosim me njën. Për ta lënë përpushuar, e fikim po. Zjarin, po. Edhe kemi. Dhe marim mbështjelin tonë, ose po. Që e kemi gati tashmë. Okay. Pra, nëse do ta lënë të pushojmë, kjo do tjetë pamja e përzierjes së brigaderit. Po. E brigaderit. Brigadero pra quhet përzierja. Kjo. Po. Kjo përzierje. Brigadero është po, një përzierje me qumësh kondensuar dhe kakao. Dhe kakao. Po. Në rregull, dhe pastaj shumë mirë. Kjo do të jetë pamja. Pra po ta shohim, është e butë. Po. Që do të thotë që mund të punohet. Pra po. Atë që duam. Në çast e ju
shikon, duhet ashtu pikë që ju mund të punojmë me dorë. Në çfarë është fort, ne nuk mund të punojmë atë shumë. Prandaj okay. është shumë rëndësishme që kemi këtë pikë e embelsirët. Tani, tavolina gjithmonë pastër, gjithmonë kam mesua por klasin tonë, sepse ku ne punojmë ashtu me shumë përbërës mbi tavolina, mendoj se nuk duket mirë, edhe ne nuk do punojmë me kujdes. Eselense, si quhet fjallën e Shqipi, me kujdes, me përsoseri. Përsos mëri. Po, përsos mëri. Tani, ne do heqmë ato unazë që kemi, e tani do fillojmë punë. Si bëjmë? Ne gjithmonë duhet të kemë kujdes me lule shtrudhë që mund të pa ujë komplet. Do me thënë... Duhet të jenë të tharë. Pra pas janë lartë, të jenë të kulluara, të jenë tharë, mos kenë ujë brënda. Kështu që i kalojmë këtu që të jenë të tharë. Po. Pse çfarë i bën lagështia në që se janë të lagu? Nuk i ngjit. Nuk mund të ngjis. Po, edhe pastaj filloj të bjerë copa. Po. Okej. Edhe është një mbelsirë për vizite, për familje shumë të veçantë. Nërko unë bëj tharjen, ti mund të fillosh Eriketa me veshjen e lulushtrydheve. Po, tani pa lagëshqyë, duhet ne dëllin e duart me gjalpi. Okej, unë po marrë gjalpi. Në temperaturë ambient. Faleminderit. Duart unë kam larë, shumë i pastër. Se kjo është shumë rëndësishmë që nga na he... Me alkohol do ishte shumë më mirë, sepse disinfektojnë një kosisht edhe. Tani... Përshkak se kjo mbëlsirë do punojt me dorë, pe. Po. Edhe ne bëjmë një topa. Pra me gjallë plyet që të mos gjitet pas duarve për zirje. Bravo, shumë mirë. E bëjmë është një... Si një... Si qofte. Qofte, po. Po. Dhe vendosim... Ok. Me kujdes... Kjo do të veshim të gjithë lulushtrydhën? Po, të gjithë lulushtrydhën do të vesh, edhe është mirë, por ju kenë vetë kontrol të lutëm në moment që është duke përgatitu, mos hani para kohë, sepse është një tundimi. Mund t'je tundim, po, mund t'je tundim, por... Okej, po provaj edhe unë pak të bëj një unë. Se duke parë, pastaj mëson, po, me praktikë mëson akoma më mirë. Tani, ne mund të vendosë atje një qokolatë kukrizë. Okej, të ta vendosim këtu. Edhe një herë unë kam mesua gjithka, kër ne bëjmë embelsirë, që ne duhet të punojmë në seri. Po, seri. Në seri. Jo teke. Po, sepse pas ta e shikonë, si është punë. Se unë, tani punojmë këtu, edhe qëfar bëjmë. Ndërko, duhet të theksojmë që me... Gjalpin duhet të bëjë shumë kujdes të luen duart mirë, sepse mund të ngjitet përzirja. Po, është vërtet. Edhe, ne duhet të punoj në seri, sepse nuk mund të punoj këtu me brigaderë, pastaj me kokrizë, sepse pastaj duhet të lajdurë, po... Do në mbeten kokrizën duart. Edhe, vetëm që unë po të regonë si është punë, të një të lutën ma e për topjatë. Gjizmonë buku në shtëpine duhet të kemi, gjësa... Imbulesës tu, se kështë të buku. Dhe vazhdojmë punë se kemë... Dhe pastaj këtë e lem në frigorifer, apo e lem kështu në ambient? Në temperaturë ambient? Në frigorifer, s'ka nevoj... Në frigorifer që të pikëse. Ok, bëjmë edhe një provë kështu dhe pastaj të regojmë një qikë për shikuesit edhe për zirin, salatën e frutave në kaush. Ne do përgatit një pjatë e bukë që mund të shikoni, pastaj... Ne do mesojmë ju si përgatit një salatë dhe frutës interesante, sepse gjësa nuk mund të ha me imbëlsirë. Po, për shkak të sheqerit, mund të kemë probleme me diabetin. Edhe është një keneqësi, edhe familje mund të pëlqenë shumë këtë punë. Pa tjetër që ato do keneqë shumë. Me kujdes që
mos... Pra ishte ajo që tham, duhet bëj shumë mirë me gjalpin, sepse po, për ndryshe do na ngjitet, kështu që... Po, do ngjit në dorë. Okej, okay. Ndosim edhe këtë tjetërën. Dhe kështu mund të bëjmë sa të duam nga këto përzirje, apo ja. Regull, tani do provoj një unë, ne kemi bërë disa këtu, do provoj një të bëj unë. Po. Fillimisht do luajmë bravo, shumë mos haron gjalp me... Për pak dhe sharo. Jo, aq pak, besi edhe me shumë. Edhe me shumë gjalp, po. Okej. Okay. Kjo është për të mos ngjitur të dora. Po. Dhe duhet të, që dora të jetë eftot, sepse mund të nashkrije çokolata. Edhe nuk hapet mirë pastaj. Po, nuk mund të lemi brumë shumë fort, se pastaj nuk hapi mirë. Okej. Okay. Edhe për të ngrë nuk është mirë. Po. Prandaj duhet tani. Një lule shtrudhe buku. Po. Që ne vendosëm. Sa i shpejt se dora jonë është pak. Po. E ngroft. Dhe, po, e ngroft. Po. Okej. Okay. Shumë mirë. Pastaj ju duhet të provoni edhe me shkuadrë nga TV 7, si është shijet. Bravo! Okej, okay, vendosim edhe këto te. Po. Për të kompletuar serin tonë. Ndërkohë që ne do na duhet pak kohë pastaj të pastrojmë duart. Vendosim edhe atë dhe pastaj bëjmë prerjen e poshinja. Poshinja brigader me lule shtrudhe. Për të parë se si është. Pastaj ne rregullojmë ashtu se formë e poshinë. Po. Është ashtu. E vendos. E mund të lëmë në frigorife pastaj? Po. Tani është momenti siç tham, Eriketa, që të bëjmë edhe demonstrimin pak për të parë prerjen se si duket një poshinja e veshur me brigader. Pra është lule shtrydhe dhe e veshur me përzjedhje që në bëmë. Po. Që quhet brigadero. Pra brigadier. Qumë shpanda edhe plurë çokolate, kakao. Del një pëmje. A, okej. Okay, shumë e buku. Okej, okay, tregojmë edhe për kamerë. Edhe tjetër. Shumë e buku. Këto mund të lijen në frigorifer dhe janë ëmbëlsira të vogla, të thjeshta, shumë të mira. Po, edhe shumë shpejt për të përgatitur. Nuk edhe është mirë me lule shtrydhen sepse është pak e ahtët lule shtrydha dhe kjo është e ëmbël, kështu që balancon atë. Balancon, po. Pa. Okej. Okay. Kjo ishte për ata që e kanë qef ëmbëlsirat me shumë sheqer. Tani ne thamë në fillim të programit që do të kemi menduar edhe diçka për ata që ndoshta kanë probleme me sheqerin, me diabetin. Po. Kështu që do bëjmë një demonstrim edhe për ata personas, një salat frutash në kaush. Okej, okay? Po marrim kaushën, ndërkohë unë sill kaushën. Ti na tregon pak frutat që kemi përzgjedhur për sot. Është një mënyrë shumë të këndshme që ne mund të përgatit diçka, edhe është një surprizë për ata që e thotë. Gjithmonë e presin frutë një mënyrë tradicionale, kështu që është një ideja dhe çantë. Okay. Të një kivi. Është mirë që kemi tre ngjyrë të ndryshme. Të ndryshme. Po. Pra rushin e zi, lule shtrydhe të kuqe dhe kivi e shi. Ngjyra fantastike. Shumë i bukur dhe këtu në Shqipëri ka shumë kivi. Herë pa. Parë që ne ke, që unë personalisht kam parë një pemë me kivi. Me kivi ka qenë në Malizi edhe unë u kenaqë shumë sepse në vend tonë nuk ka ashtu. Unë jam nga Veriu, edhe atje nuk ka. Nuk ka atje në atë zonë. Jo. Por është shumë e mirë, edhe por low carb, që okay, është një lloj dietë, do të thon, një stil jetë i ndryshme. Motra imi Selja thot Eriketa je lirë për të ngrën kivi, ara kokos, edhe lule shtrudhe, se sa... Vetëm këto fruta përmban dieta. Po, si do bëjmë atë herë. Se kemi qefën e bananë, portokale dhe... Por gjitha ka shumë sheqer, sidomos hurmë. Shumë sheqer, por kivi është shumë e mirë. Edhe kemi të një në Shqipëria, se ka ardhu, qumë shqipluhëm nga ara kokos. Tani, ndërkohë, ne kemi prerë kivin, po e presim feta. Unë po pastroj disa nga këto lule shtrydhe nga bishtat. Po. Kemi zgjedhur të vogla, për arsye se do të na duhet po, të mbushjen e
e ka ushit. Edhe del me buku, se gjithmonë ne duhet të kemi kujdes edhe për pamjen, për estetikën, po. Që është e bukur. Tregon dashuri kur ne përgatit një pjatë. Edhe të gatuj është një shprehje dashuri gjithashtu. Edhe për fëmijët që për shembull kanë shumë qef këto akulloret, për shembull që janë me sheqer shumë të sheqerosur ndoshta, i gjenjem në këtë formë në një farë mënyrë me fruta, po. Sepse janë vërtet me sheqer natyral dhe janë shumë të shijshme. Edhe për të prezantuar ne mund të i mbajmë në një pjatë e vendosi pak kos, që është okay. Shumë e shijshme gjithashtu. Okay, edhe për vendosjen pastaj s'ka në një... Jo, vetëm ti kombinojmë. Tjesht i kombinojmë me ngjyra ndryshme. Dhe mbushjen? Kemi një lugë tje që mund të... Një? Gotë. Po? Këto këtu? Po. Edhe ne kemi përgatit disa farë. Që mund të hedhë të sipë. Që okay. Farë, lullë djelë, farë me... Këto janë farat, ara kokos, tërshërë, po. Lule djedhë. Kjo është farë susani këtë? Po, po. Edhe e kokos, njësë shtu. Plur kokosi dhe kjo është? Mjalt. Mjalt, ok. Po. Tani, kemi lukë tu. Ne mund të imbush e vendosë heqë me pjesë. Kje disa të qëruar, akështu që? Po. Në po marë të arkiv. Edhe është, shikoni sa buku deli. Okay, ngjyrat janë të treja këtu, kështu që i lash kështu. Edhe më shumë më vogël frutët del buku gjithashtu. Po, sa më të vogla frutat të prera. Ja, për shembull, këtu i kemi të treja ngjyrat sipër. Po. Edhe vendos prap. Pasi kemi mbushur ka ushët me frutat që kemi përzjedhur, po. Është momenti që tani të hedhim përzjedhjet që kemi këtu për t'i zbukuruar sipër. Mjalti, po. Besoj është i pari që për të nëngjitur, po, pastaj gjitha kokrizat. Mjalti nga fshata që ju keni me qëllësi më të mirë, edhe gjitha kanë qef. Ka ushë mund të vendosë edhe brenda gota, ta që nuk kanë këti aparat. Po, pa tjetër. I vendos ka ushim brenda një gota. Edhe unë jam shumë rinjohëm por dhuratët që njerës më dhuron, edhe kjo imbajcim më ka dhurua motrë letë senoli, edhe shumë faleminderit, se gjithmonë në unë ishë duke me nduë si do t'i mbaj ka ushë. Ku do t'i prezentojmë? Atëherë, edhe kemi. Okej, okay. Unë të edhim tërshërë këtë sipër. Si pas dëshirë. Disa me tërshërë, disa me susam, disa po, me... Me kokos, kemi arë kokos. Shumë e shëndechëm, kështu që ato që nuk mund, ose ata që nuk mund të provoj një mbelsirë si brigadiru me morëngën, Iu mund të kenaqë, po. Në regull, kjo ishte dhe receta që kishim përgatitur për sot, Eriketa unë të falenderoj, edhe ishte kënaqësi që në fakt së bashku të prezentonim këtë recetë veçantë. Po. Kemi përgatitur, i afrojmë këtu edhe brigadero, edhe këta janë dy recetat tona që kishim zgjedhur sot, edhe për ata që kanë shumë qef ëmbëlsirat me shumë sheqer, edhe për ata që kanë qef frutat. Miq të dashur të programit të Kuzhinë me Eriketën, ky ishte edhe programi për sot edhe receta jonë për sot. Shpresoj që të kemi bërë diçka të veçantë për familjet tuaja. Faleminderit shumë edhe Zoti ju bekoftë.